Ish deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Daut Aradinaj, mëngjesin e sotëm ka nisur me një lutje për gjithë deputetet e Kuvendit të Kosovës. Sipas Aradinaj, sot deputetet e Kuvendit të Kosovës duhet dëshmojnë që janë të vërtet në anën e policisë Kosovës duke plotësuar kushtet për ta. Ata që na nderojnë na bëjnë krenar, e besa dhe rrezikojnë jetën në shërbim të mbrojtjes së rendit të ligjit, duhet të lënë në mëshirën e fatit. Nuk duhen lënë dyerve të diskotekave për një kafshat buk, sikur më parë ti jeni unik për policinë që kemi, ka shkruar Aradinaj. Ndërkaq ai ka thënë se theksojmë se sot në Kuvendin e Kosovës, duke filluar nga ora 10, do të diskutohet dhe për policinë e Kosovës.